Mirë mëngjes, mirë se vini në Mes Dritë. Ja ku jemi edhe sot të bashku, me shumë të qeshura kemi nisur me sa duket këtë mëngjes, dhe kështu na shkof dita ne dhe ju që na keni besuar vëmendjen tuaj. Edhe sot si çdo ditë tjetër, përposhtë të qeshurave që i shumë premtojmë në këtë program, do sigurohemi gjithashtu që të flasim për atë çka është edhe gjithë vëmendja e momentit, fermën VIP. Të gjithë jemi kthyer në Fansa dhe jam e sigurt edhe ju keni ndjekur me shumë vëmendje dhe zonjën në shtëpisë tonë që dje dha super argumenta kur vjen puna tek ferma VIP në programin e pasdites. Sot në këtë studio do kemi dhe personazhe të tjerë, ata që e bën rrugtimin në fermë dhe kanë për të ndarë nuancat e tyre. Po nuk po zbuloj më tepër se kaq. Mirëmëngjes Surian. Zbuloj publikut arsyeën pse po qeshnim. Arsyeja pse po qeshnim është së pari po diskutonim me njëri tjetrin se sa në jo sintoni dhe të sa pas sinkronizuar jemi sot, sepse dikush tha mirëmëngjes, dikush tha përshëndetje, por mendoj që është pasojat dhe efektet anësore e 2 ditëve të rëmujshme me shi, me shumë trafik, ku të gjithë nxorrën dhe njëherë xhupat nga garderobat e tyre, sepse temperaturat ranë relativisht poshtë, paktën për periudhën dhe qershorin që jemi, sepse është muaj vere. Por ne do e marrim veten, do rikuperohemi rrugës, e rëndësishme është të jemi shëndetëplot, të jemi të motivuar për të bërë secilin nga ne punët që bën në përditshmëri, me të cilën apo me të cilat siguron edhe jetesën. Në Shqipëri që në fakt ka vetëm një temë ditët e fundit, vetëm një destinacion ditët e fundit, ne do mundohemi që të shkëputim pak nga gjithë çka ndodh në vendin tonë dhe t'ju argëtojmë. Kjo është shumë e rëndësishme. Kemi marrë përsipër këtë mision dhe urojmë shumë ta çojmë deri në fund me sukses. Sot ka ferm, patjetër, s'ka si të mungoj. Na ndajnë 10 ditë alma nga finalja dhe emocionet si duket sikur shtohen. Dhe po kemi edhe personazhe nga ferma, kemi edhe këngëtar me të cilët jemi rritur. Mendoj që dhe ju që po na ndiqni, sidomos një brez i caktuar që është ndoshta prindërit tan, gjyshërit tan, janë rritur në muzikën e saj. Ajo do na vinë në studio për të bërë një rrëfim zemre shumë të mirë. Por si fillim, le të presim të zonjën e shtëpisë, zonjën Florenca. Mirëmëngjesi. Ermal Mamani, të fermës VIP pam brëm aty tek pasditja. Wow. Si të deli natë me Sara Karajn duket. Jo, s'kam i natë me gocën fare, çaj nati kam ato që ajo ka luajtur, ka interpretuar, nuk kam i natë me të, nuk e njoh fare. Sa mirë që e bën diferencën dhe uroj shumë ta bëj dhe publiku dhe familja e çdo fermeri atje brenda fermës VIP, që gjitha ndjesit lidhen me personazhin brenda fermës dhe lojës. Dhe jo njeriu vetë për ta kuptuar dhe mirë kuptuar çdo opinion që ti jep. Sepse kur shikojmë një film, shikojmë disa personazhe që nuk të janë pozitiv, aktrojnë dhe nuk na pëlqejnë në film, por në jetë mbase mund të jenë të mrekullueshëm. Sigurisht. Nuk e dim, kështu që duhet parë. Di të them që në atë panelin shumë cilësor të ndërtuar të ishte më mirë. Ua, faleminderit se ja. Sa qef. Faleminderit, po e thon nga ty, është e thon nga ty. Vërtet e mendoj dhe e meriton. Dhe mendoj që vitin tjetër, nëse do jenë 3 ulse, po nëse janë 3 ulse, janë 2 ulse apo 1 ulse, ti e ke vendin e sigurt. Ua, faleminderit. Aty në ikim dhe gatuajmë. Hajde. Mirë. Sepse do i tregojmë publiku se çfarë do gatuajmë për ta sot, gjithmonë në udhëheqjen e Florenca Reçit. Sot e di unë çfarë kemi. Pul, patate, domate dhe shumë dashuri. E di se kemi bërë pazarin. Ndesh një pazarin më të bukur bërë ndonjëherë në botë i dashur publik, por s'po flas më tepër tani. Shumë mirë kemi bërë, thjesht bukur dhe plot dashuri kemi bërë. Kaq di të them Alma. Kjo ka rëndësi. Atëherë do bëjmë kështu, ndryshe nga gjithë herët e tjera, duke qenë se këta të dy kanë bashkuar fuqitë e tyre të titanëve për të zgjedhur një pronatyr në Tiranë, për të shkuar aty dhe për të zgjedhur produktet që ne kemi sot. Ndjekim materialin dhe më pas Florenca ju tregon se çfarë po gatuan. Përshëndetje gjithëve, jemi këtu tek pronatyra në Faso Pasha në blog për të bërë pazarin e javës. Po. Ku jam me zonjën e shtëpisë dhe detyrat Florenca i shpjegon, unë i ekzekutoj. Po, syri do marrim karrocën? Me shumë kënaqësi. Hajde. Çfarë do gatuajmë sot, Florenca? Do të bëjmë supë patate me fileto pule. Shishi. Po, pazarin ku do të që ta nisim? Do ta nisim te perimet, të marrim patatet, do të marrim
erzat që na duhen, edhe do të marrim pastaj dhe fileton e pulës, që ajo është qershia mbitor, se do t'i japi shien supës tonë, sepse tani jemi në kohë kur kemi pak vap, por supat edhe pse janë të ngrohta na bëjnë shumë mirë. Kemi nevojë për hidratim. Po. Do na lasësh me ndonjë gjë, do blejmë ndonjë blerje tjetër apo do të bëjmë do blejmë çfarë të dua djatrat e mrekullueshme që ka Pro Natyra, sa mirë do ishte të kishim të tëra. Ikim tek fruta perime. Syri. Produkti bazë ishte patatja, tha. Po, dhe do zgjedhim pataten e vogël, ose siç i them unë që ti e ke qef, baby patate. Ja ku janë syri, ja ku janë atje. Dakord. Po. Besoj Nadali, no? Po. Dhe ju e dini, ka 2 lloje paketimesh të tilla, këtu tek Pro Natyra. Një lloj është ai që është patate verdhe në të bardhë, ndërsa tjetra është në të kuqe. Ne zgjodhëm atë që është në të bardhë. Sepse i shërben kësaj supe. Okej, dhe çfarë na duhet tjetër më the, limon? Po, limon, do marrim një paketim me limon, dhe pastaj do të marrim erzat tona që do t'i gjejmë andej. Super, me limon besoj, po na teprojnë ndonjë, mund të bëjmë ndonjë limonad, apo jo? Po. Se verë është, kemi nevojë për hidratim. Erzat i morëm, shafranin që kishe me merak, tani na duhet kremi i djathit. Kremi i djathit, se është ai krem i cili e bën atë supën tonë sa më kremoze. Cilin? Ke një opsione. Po, do marrim atë që është klasik. Do marrim klasikun, ai është nuk është ai me përzjeri, është ai boqelli aty. Ky? Po. Okej. Atë do marrim. Më duket dëgjoj që do jetë gjallë, të duhet përgatitur. Po, edhe gjallë, merr dhe një pako gjallë. Ja. Edhe jemi okay. Ja, dhe jemi okay. Sa kollaj bër pazari kur jedhe ti, ë? Është po, patjetër, kjo është supa jon që do përgatisim javën që vjen, që jemi, është një supë shumë e mirë, e thjeshtë dhe ka vlera të mëdha ushqimore. E publikut dashur, mos harroni, vizitoni çdo pikë të Pro Natyrës kudo që ju gjendeni dhe ndodheni për të përfituar nga çmimet më të mira dhe më optimate. E kemi thënë, blini shumë, shpenzoni pak. Pro Natyra e me ti. Dhe ja ku jemi Dora. Tani ju të dy bëheni bashkë, vërtet bëni një pazar fantastik, edhe me sa kuptoj jeni edhe një koqirë, pra e menaxhoni paranë mirë. Unë dhe Florenca realisht i harxhuam lekët të gjitha. I harxhua. Shiko, se edhe ne nuk është të dolëm mirë. Edhe ne harxhuam, por ajo çfarë kemi kuptuar, ajo çfarë kemi kuptuar është që po, së pari Florenca është menaxhuese e paras më mirë, ëh. Sigurisht. Si unë dhe ti ndoshta ne rinia dhe pak rrëmbehemi nga emocioni blerjes e para. E dyta, po ta shohësh dhe po të hapësh frigoriferin, ke produkte për të hënën të martën, mërkurën, enjtë të premten, hënën të martën, pas keni bërë pazar shumë gjatë. Pra, për 2 javë, Florenca e ka siguruar. E kanë fiksimi e Ato koronicat i kishin mbaruar, harrova që i përdorëm në ditë. E duat frigoriferin plot. Plot. Po. Dhe nuk e faj, sepse kështu të vinë dhe hidet për të gatuar. Është shumë e vërtetë. Tani, receta sot Florenca është? Fileto pule di mal. Ose sup patate me fileto pule di mal. Bukur. Pra, sup patate me fileto pule di mal. Dhe këtu vjen ndihma e jashtëzakonshme e Syrianit për të treguar si fillim se çfarë na duhet dhe sa. Si një lexues i shkëlqyeshëm me 2 palë sy. E theksoj me 2 palë sy, do lexojmë recetën. Me ndërgjithë shfaqim grafikën, edhe pse deri diku e kuptuam edhe përmes pazarit që bëm me Florencën se çfarë na duhet për të realizuar supën me patate dhe me fileto pule di mal, por gjithsesi e rikujtojmë për gjithë ju që doni t'i keni në telefonin tuaj, nxirrni, hapni kamerën, nxirrni telefonin, fotografojeni, ndërsa për gjithë procesin ndiqni zonjën Florenca hap pas hapi. Për të përgatitur supën me fileto pule di mal dhe patate na duhen 2 gjokse pule, që s'na u ndan. 300 gram patate të vogla, 100 gram krem djathi, krip, 100 gram gjalp, 100 gram pasta ola për supën, rigon, piper i zi, shafran i verdh, 1 vezë dhe 1 kokër limon. Kaq. Ja të shohim se cilat pastat ola do duhet të zgjedhim pikërisht për të kujdesur për të përgatitur supën. Të voglat.
Po, nuk e di çfarë po vëre, që i kemi përdorur të gjithë pastat olla. Zgjodhëm pastat të cilat janë të vogla. Çka ky kolegu im që sa herë që unë bëj përzgjedhje produkti, ti fillon edhe nuk e di ç'ke. E shijoj. Është superfishja jote. Të lutem më fal shumë. Më fal që mora nga spotlighti yt. Unë zgjedh pak nga pasta. Nuk meritoj të marr nga spotlighti yt. Jam shumë koshient për të lutem. Off you go. Alma Çelaj dhe pastat olla. Dhe zgjodhëm pastat të cilat janë më komodet për të bërë një supë. Kështu që po shkoj menjëherë tek Florenca dhe uroj shumë që unë të kem bërë zgjedhjen e duhur të pastave olla. Florenca, jemi në rregull? Po. Jemi okej bashkë? Jemi okej. Po jemi shumë okej. Florenca dhe Suriani, sidomos se ky fundit, sepse ky nuk do haj supë sot. Faleminderit shumë, Alma. Ishte Alma Çelaj publik i dashur, një doa trokitje nga divani i shtëpisë. Një dhe e vetmja prezantuesja më solare e televizionit shqiptar, pak në 10 vjeçarin e fundit që bëhet. Faleminderit shumë. Ishte shumë e bukur. Ishte shumë e bukur të vajte po t'jap edhe një pako pasta dhuratë. Këto janë dhuratat atë për ditëlindjen e këtij viti dhe vitit që vjen, që mos kemi diskutim. Faleminderit. Florenca, nuk e di çka menduar për ty, por e di ç'po vjen të them. E di ç'po vjen të them. Edhe këto i unë zgjodha dhe fitova një pastor. Bukur. Tani, Atëre, Florenca, kthehemi në bazë. Mund ta marr pak fjalën, lutem? Sigurisht. Atëre, patatet e vogla që zgjodhëm me Syrianin, i kam larë, mos kujtoni që po i heq lëkurën dhe po i hedh aty të pashplara prap. Patatet i kam larë. Këto janë patate që nëse i lani mirë, mund t'i gatuani dhe me gjithë lëkurë. Nuk ka asnjë lloj problemi, po unë do t'ja heq lëkurën, siç po bëj tani. Edhe po i kaloj në tigan për t'i kaurdisur. Do t'i hedhim dhe pak vaj ulliri aty gjalpi, që do t'ja hedhi Alma. Sigurisht. Edhe do t'i kaurdisim mirë. Jemi okej kaq? Po. Shumë faleminderit, Alma. Dhe i ndajmë në gjysëm, ja vetëm kaq, i ndajmë në gjysëm. Ndërkohë në tigan kemi fileton e pulës, që e kam prerë dhe këtë në copa, edhe do ta marrim edhe këtë duke e kaurdisur mirë në tigan, edhe pastaj do bëjmë bashkimin. Në momentin kur patatet janë gati të bëra 100 gram, do të më marri Alma aty 100 gram. 100 gram, Alma është një filxhan kafeje, ose një tas si ky, pak më shumë, merre një tas atje e ke sipër banakut. Po, dhe bëmatjen. Edhe bëmatjen. Okej, një tas si ky më the. Po, që aq janë 100 gram? Po. Pak më shumë. Pak më shumë do të paketit 500 gram. Po, pak më i thash, do marrësh atë, por pak më shumë, thash. Kur është momenti që e ftoj, Florenca? Kur t'jenë kaurdisur mirë patatet. Ndërkohë po i lë gati, se po pëlqen kjo mënyra se si e kemi bërë gati. Po, Alma. Bukur. Kështu që ja, do mbaroj së bëri gati patatet, prandaj kam lënë edhe temperaturën e sobës në masë mesatare, që të i bëjmë gjërat avash, se duke i bërë gjërat avash, i bëjmë edhe të shishme. Po të duan, anvisat, këtë lloj supe, mund të bëjnë edhe kremoze. Për shembull, në momentin që patatet bëhen, do t'i hedhim dhe ujin që të zjejnë, mund t'a frylojmë dhe t'a bëjnë kremoze. Ndërsa copat e pulës do t'i lënë kështu, edhe kemi dhe makarona që do jenë në formë të fortë. Kështu që unë do t'i lë dhe patatet dhe pulën dhe ato do t'i lë të jenë në këtë formë, kështu që mirë është t'i bëni siç po i bëj unë. Bukur. Unë edhe Syriani, duke përfituar nga koha që na japin patatet, gjithashtu edhe nga koha që na jep përgatitja e pulës, duam të bëjmë një pyetje të dy bashk. Mua? Po. Duam të pyesim se si ti e përjetove surprizën që u bë Soni Malajt dje. Si e përjetova. Wow, nuk ka qenë kurrë pa fjalë. Kjo s'ka ndodhur nga shtundi shtatori deri tani. Që ka rezervat e veta. Shiko, kjo tregon që unë e pash, por jam me një mendimi që Soni e përjetoj, për mua u duk si kur e përjetoj me shumë kënaqësi, por mua nuk më solli asnjë emocion. Por nëse ndodh ajo gjë, më pëlqen, s'ka asnjë gjë të bukur. Pra një surprizë nga? Po, nga ishi saj. Ishi fejuar. Po pra ishi. Po pra ishi, po them. Ti beson tek dashuria e ndërsjellët në çiftet e ndara
siç është rasti i Sonit, e cila tha dhe ndjesit I kam njësoj si atëherë tha ku ne kemi qenë bashkë, me ato sy të bukur e shoh. Jo, unë nuk besoj se është e njëjta gjë. Sepse, siç është ajo që të lind në fillim, nuk mund të vi kur për dytë herë. Mirë. Të mendim kam. Të mbivendosemi në mendimin tënd. Kështu që E ke ti një talent. unë ja uroj të mirët, do Zoti ndryshon në këtë pikë mendimi im, por që unë këtë mendim kam. Okej, ne Kjo na bën të lezetshëm dhe të Ne bukur. pyesim dhe po pyesim një opinioniste. Veçantia. Gjithsesi. Është emocionet e bukura ndonjëherë duhen parë dhe pranuar, siç vijnë, se një surprizë e bukur është një surprizë e bukur, për sa kohë palët ndihen kështu. Dashuria fiton gjithmonë them unë, dhe është shoqërore. Gjithmonë, le të fitoj gjithmonë. Shiko, se shikojmë dhe filma që I kthehet dashuria edhe pasi janë ndarë 2 herë dhe pasi janë ndarë 3 herë. te notebook ndodh ajo, që kthehet. Ndodh, por unë them siç të vjen dashuria herën e parë, nuk të vjen as herën e dytë, as herën e tretë, sepse është e konsumuar. Pra, Florenca me fjalë të tjera po thotë, në qoftë se dy individ kanë qenë çift një herë dhe pastaj janë ndarë për një arsye, që praktikisht mund të jetë më e fortë se sa dashuria, për sa kohë nuk janë më bashkë njëri tjetrin. Po, jam dakord me Syrin që zemre është çështje shumë individuale, relative, se cili e di çfarë është e rëndësishme, çfarë e bën tjetrin të dashuroj, me çfarë dhe çfarë virtytesh, moralesh, cilësish, dashurohet me dikë tjetër. Fiks, Syri. Që le ta shohim deri në momentin që thoni Malaj të jetë jashtë. Çfarë ndodh dhe çfarë ka rezervuar e ardhmja, do ta shohim. Mirë, megjithëse jemi tek patatet. Si thoni që ndalemi pak tek dashuria, por tek dashuria të gjithëve, për kuptuar se si do ndikojnë yjet tek secili prej nesh në aspektin e dashurisë. Edhe unë vdes për patate, mbaroj një tas kaq të madh të kem, e mbaroj të tërin vet. Edhe unë vdes për horoskopin. Dasha Petru me kuqe, me gjyre pasionit sot, mendoj që sot do flasim vetëm për dashuri. Përballë meje, ju nuk e shihni, është një zemër, prap është universi që na dërgon mesazhe që na thot të flasim për dashurinë. Shkojmë tek horoskopi dhe kuptojmë se si ndikon ky punë. Suriani nuk e di se çfarë zemre e pa, po prita shoh dhe unë ku është kjo zemra një. Wow, e ke për kolegun tonë. Është një zemër aty. Një zemër për gjithë kolegët tanë, patjetër, patjetër një zemër për edhe kolegët tanë në këtë studio. Shkojmë tek horoskopi ditor dhe kuptojmë se sa shumë do dashurohemi sot. Dhe ja ku jemi sërish ne të dy me Florencën gjithashtu bashkë që po sigurohet të sjell ujin e nevojshëm për të vijuar. Ujburimi. Ujburimi këtu në Vision Plus. Oj Florenca, çfarë gjesti ky sot, nuk di se çfarë t'ju them. Ama sa të mira janë këto patate. Shumë të mira Po, nuk e kisha dëgjuar kur të fliste me kaq dashuri për patate. Po. I dua. Do të kërkoj diçka jashtë recete. Urdhra. Kam një dhimbje fyti. Vërtet? Poshta ndonjë çaj, ndonjë gjë. Këto 2 ditët s'kan qenë fare të mira për mua, sa që ma kanë dhënë dhe pas koke ma kanë. Do bëjmë pastaj, kur t'jemi në pushim, do bësh cigargar me limon dhe sot buke. Bukur. E zgjidhëm shëndetin e djalit të kësaj studio. Ju kujtoni se kalon gjë kështu këtu. Absolutisht jo. Të gjithë këtu hynë sëmur dhe dalin të shëruar. Kemi dhe bebi patate tani, do t'i hedhim këtu. Tomate, bebi tomate. Tomate, po në autove ti që me mëgjes në ke utuar. Që me mëgjes në ke utuar. Bebi vogël. Edhe Suriani është një bebi vogël, dan. 11 bebi vogël. Edhe pasta tole e kemi të vogla. Bebi. I kemi gjitha bebi. Edhe pulën dimale kemi ndarë në kubik të vegjël, një bebi pull. Një zogët. Dale se bleva dje një thik të mirë. Ke marrë dhe një thik të vogël. Një bebi thik. Bebi. Jo, e kemi këtë më të mirë, kjo pret më nërë shkëllqyër. Pas 6 muaj. Të janë thikat e Florencës. Po. Jo thikat e Almaramosit, janë thikat e Florencës. Edhe më besoni janë shumë të mpreta. Dhe kur mora këto bebi domatet me Syrianin atje, i tha Syrianit, marrim dhe këto të verdhat se janë shumë të mira. Më pëlqejnë. Po, i heqim këtë të mbrapme këtu domates. Tak. U shkrika stileta ashe, në? Se e di që do qeshi kë. E di çfarë më pëlqen jashtëzakonisht shumë, sepse ose i përgëdhel fjalët, ose i thua siç
i keni thënë disa vite më përpara, sepse duket sikur gjuha si një element shumë i rëndësishëm komunikimi për human në dëqënje njerëzore evulon. Duam evulon me kalimin e viteve. Ka prezat tek prezat, ka të rriturit tek të rinjt. Sigurisht ka një diferencë midis gjuhës së përditshme dhe gjuhës së televizionit, besoj publiku e ka kuptuar këtë. Ne ndoshta në përditshmërinë 80% artikulojmë njësoj, sepse është e pashmangshme, atë 20% që ne individualitetit e kemi ndryshe, ndërsa Florenca nuk e ka ndryshe, jashtë kamerave flet kështu dhe brenda kamerave flet po njësoj, dhe kjo është për të vlerësuar. Po nuk mund të ndryshoj se ne jemi kockelasht. Edhe kështu që kurse ka ndryshuar vitet, s'mund ta ndryshojë ekranit, kështu që ne nuk mund të ndryshojmë nga ndonjëherë ose shpesh herë na thonë që juve jeni me mendimin e vjetër, ku dini ju se çfarë është jeta, ku dini ju për këtë, ku dini ju për atë, dhe kur vjen fundi, të gjithë përplasen me moshën tonë kur kërkojnë ndihmë. E vërtet. Kështu që ky është realitet, edhe pastaj kur kalojnë vetë në një stad tjetër, kur martohen, kur bëhen me fëmijë, japin të drejtë. Pastaj na japin të drejtë, thonë po që kishe pas të drejtë, edhe nëse nuk na japin drejt për drejt, ja thonë dikuj tjetër që mami kishte shumë të drejtë, por tash s'kam kurajo t'i them, sepse më duket kështu si kur pranoj ato që kam bërë humbjen. Kështu që na ruani dhe na mbroni, se ju duhemi edhe na mbani mirë. Edhe na mbani mirë. Duheni, pa ju s'ka jetë. Pa ju nuk ka jetë. Do vini shumë shpejt në hapat tonë. Sa më shumë kaloj ditët, muaj dhe vitet, një mësim kemi ne shumë të qartë për veten tonë, është gjithmonë, prindrit kanë patur të drejtë. Gjithmonë. Kështu që edhe nëse kemi qenë kokë fort ndonjëherë dhe kemi thënë të kundërtën, kemi gabuar ndoshta për shkak të adoleshencës dhe moshës, po sot nuk e bëjmë më kurrë. Dhe këshillimi i parë që bëhet sot është ai me prindrit, sepse ata janë njerëzit që na duan çdo ditë na shohin si drita e syve. Sepse e kemi thënë dhe është thënë që çdo mendim që del nga mendja, zemra e prindrit, del nga thellësia e shpirtit për të mirën e fëmijëve. Bukur, tani. Unë kam një pyetje përpara të kërkoj ndjes syri për të miksin e erzave. Ai në fund fare ku shërbejmë në pjatë. E pra, e kam parë që ti shton në fund. Po, në fund fare aty do hedhë vaj ulliri, mund t'ja hedhësh edhe ti, e përzim, e bëjmë një masë të një trajtshme dhe aty ka shafran, ka piper të kuq, ka fara speci djeks, ka edhe piper të zi. Do t'i hedhim dhe vajin e ullirit dhe në fund fare secili person në pjatën e vet kur të kemi serviru, do hedhi nga një lugë të vogël. E di si më duket mua kë? Po, tek si fluri i dashurisë për të bërë dikë të dashurohet me ty. Faleminderit. Në 30 sekonda dua një përgjigje nga secila prej jush. Po. Nga secila. Lorenca, kaq? Hit. Çfarë do bëni këtë fundjavë? Po tani? Unë se kam vendosur, por e kam një ide, sepse me datë 9 qershor, Isabeli imi dashur, ka ditëlindje, dhe kështu që do dalim vërdall, t'i marrim dhuratën, ta zgjedhim, ta bëj, edhe pastaj, nuk e di në vazhdim se çfarë do bëjmë, po një nga projektet është ky. Projektet e fundjavës. E fundjavës. Ti Alma? Ti jem sinqert dhe ti jem shumë transparente me publikun, duke qenë se fundjavën e kaluar unë pata mundësi ta shijoj detin Shqipërinë. Të fundjavë më duhet sistemoj shtëpinë. Duke qenë se nuk po i shoh gjërat në vendin e duhur, kam vendosur që njëjtë si nëna tona të shndroj në shtëpi dhe t'i futem me themel punëve. Kjo gjëja do më sjellit hëna në formën më të mirë të mundshme, se do jem mirë këtu. Rehat. Rrjedhimisht do jem rehat. Po do kujdesem dhe për veten, pak palestër, pak ecje, ushqim i mirë, kështu që është fundjavë për shpirtin. Palestrën ta këshilloj. Faleminderit shumë se kam shtuar peshë. Se nuk duat më fajsosh mua, pastaj më thuash Lorenca më ke shëndoshur. Shtuar peshë, po nga dashuria e saj e kam. Syrjan, ti ç'do bësh? Unë do i drejtohem qytetit të lindjes, do shëtej prindërit e mi, sot do shpenzoj fundjavën me ta, do iki në Shkodër, do shijoj dhe Shkodrën, sepse kur Shkodrën e puth, dielli duket shumë bukur. Kështu që është një fundjavë thjesht, do kaloj kohë jashtëzakonisht cilësore me prindërit e mi. Bukur. Shpirti ynë po na qanë që të shkojmë në një vend egzotik. Nuk e di për ty Florenca, po unë Alma diskutojmë 100 herë. Ju të dy. Pa. Jo, se cili respektivisht. Më lejo të ta shpjegoj. Po të jap një shembull të thjeshtë. Hajde çka e mirë, por është një frut egzotik? Po pra.
pse të shkojmë bashkë në një destinacion që na kushton shumë para, ku frutat mund t'i kemi këtu. Si mendon, ta bëjmë të sfidën? Jo, unë them t'i kemi atje, pse t'i kemi marrim frutat këtu që kanë bërë gjithë. Po jo të gjithë e kanë mundësinë. Po mirë, dakor. Jo të gjithë e kanë mundësinë. E bëjmë kështu pra, për gjithë ata të cilët e kanë mundësinë të shkojnë në vendet egzotike, patjetër prisni biletën avionit, preferoni hotelin. Për gjithë ata që nuk e kanë mundësinë, ndoshta financiare apo dhe të kohës, se koha nganjëherë na kushton më shumë, është Alba Exotic Fruit, që vjen tek ne me frutat më egzotik. Dhe jam i sigurt që është Megi Peshello ajo e cila ka bërë një punë jashtëzakonisht të paqme për të na prezantuar ndoshta disa fruta që ne në këtë mesdheun ton të bukur nuk i njohim. Jam gati me shumë dashuri ta shoh materialin sepse me ton mund të bëj mrekulli në kuzhinën time dhe nuk do më duhet të shkoj asfund dhe të harxoj shumë para. Dhe bashkë me Florencën një ditë se mund të bëjmë sallatë frutash fantastike egzotike në këtë studio. Vjen publicitet dhe të shohim se çfarë surprize ka Megi për ne. Ja ku jemi sërish ne të tre bashkë, sepse supa u bën në kohë. Ta-ta-ta! Le ta zbulojmë! Ta-ta-ta! Ja ku është supa. Fantastike! Tani do t'i hedhim kremin e djathit, do t'i hedhim edhe vezën dhe limonin. Ajo ka pushuar, nuk është në temperaturën e vlimit. Po, çfarë bën ti Florenca, që kur e bën supën me vezë dhe limon, veza nuk të pritet, themi ne. Po ja, pra atë po tregoj, atë po tregoj. Po mirë, na i kupton të pyetje. Po të më lësh, do të ta kuptosh. Më thotë që kur e gjizor që pyet, më thotë mua se ja, thotë mua më gjithmonë më pritet, thotë ajo veza. Ja, ai ka shumë të drejtë regjizori, e hedhim pak nga langu, edhe e përzjejmë, është një nga metodat më të vjetra, më të thjeshta dhe më të mira. Pra, kështu e ka bërë njeriu i parë, vazhdojmë e bëjmë dhe ne sot. Ai i pari nuk e di unë, po mbase ca rjeshta më mbrapa. Aty në shpellë u zbulua zjarri dhe pjekja e mishit, aty u zbulua edhe prerja e vezës në supë. Të shkretët ata nuk bënin supë, ata merrnin, thernin kafshët që vrisnin, i piqnin dhe i hanin. S'kisha ardhur radha supave. Të jetonin bio. Po, jetonin. Tani, e mësuat këtë hile të vogël, jo pa qëllim mua treguam, sidomos e kemi me ju nuset e reja. Po, mos i përmend nuset e reja. Se çfarë kanë nuset e reja? Se janë shumë të mira të zonja, janë Po i ka zemra vjerrat e vjetra. Po pse nuk ka të vjetra një herë para punës vjerrat, e sot? Mos i përmend. Sot mendoj që gatuajnë të dyja palët njësoj, se po përpiqen. Gjëra të ndryshme po të drejtë keni këto gocat e reja, kur vjen puna te kuzhina, mund të kenë çdo parametër, mund të jenë vajza të mira, të respektueshme, të moralshme, punëtore, të suksesshme, me karrierë, me punë, me shkollë, me profesion, kur vjen puna te kuzhina, zero. Jo, nuk janë zero, jo. Shumë mua syri për eksperiencat e tua të shpia. Goca ime gatuan në mënyrë të shkëlqyer, edhe nusja ime po ashtu. Po them të gjitha gocat. Edhe nusja tha Florenca e dëgjove. Edhe nusja gatuan shumë mirë. Sepse mos harrojmë syri që vjerrat, përpara se t'jende vjera, mund ndodhi t'jende nënat e një vajze. Po mendoj që edhe nënat janë koshtiente për këtë mungesë të theksuar talenti. Ndoshta jeta. Se theksuar talenti more e pas kërke të aprovuar atë kishim një zë nga publiku. Më trego pak mua atje se cila është kjo nuse që njeh ti dhe nuk gatuan. Se jotja nuk është me së duke. Unë se vazhdoj për gjitha nuset e reja të fisit tim. Gatimi është dhe një lloj pasioni, një lloj dëshire. Ti vërtet je një grua anvis në shtëpi që duhet të gatuash, por ti mundohesh, por nga ndonjëherë gjërat nuk të dalin të mira. Kur e ke pasion, ti i vën në shfrytëzim mendjen, trurin, trupin, duart, të gjitha i vën në shfrytëzim për të sjellë një recetë fantastike që të gëzosh familjen. Po ka të tjera që se kanë pasion, e bëjnë stërmundohen. Ja, pra, po flaste. Stërmundohen të shkretat, por mundohen. Prandaj edhe kur ato gatuajnë një ushqim që nuk është i mirë, duhet i thoni të lumshin duart. Tani, Surjan, unë kam një pyetje për ty. Shëndet, gjithë ekipi sot po ka të shtima. Nuk mund të nisemi të dalim në përfundime nga një rast i vetëm. Ti je një rast apo disa raste? Kjo është pyetje.
Unë jam e gjithë Shqipëria. Ti e gjithë Shqipëria. Ke filluar me Instati, besoj edhe po bën anketa. Okej, tani, unë nisem nga përvoja ime personale. Si një nusë Ja, pra, dhe ti individ. Edhe ti individ. Dhe këtë po them, dhe unë asnjëherë në botë nuk do gatuaj as si nëna ime dhe as si vjera ime. Por unë gatuaj mirë besoj në mënyrën time. Që do thotë, nëse bëhet fjalë për pjata të shpejta, moderne, po lazanjë, po tavat me mish dhe me peshk, po ndoshta një supë mirë, po pasta t'i qaj me salca të ndryshme. Unë e vetmja gjë që nuk di të bëj është një byrek. A më bën mua kjo një nuse të keqe? Jo, po do ta mësosh. Unë mësova nga Florenca të bëj një byrek me peta të gatshme për shembull. Jo, jam realisht e revoltuar, do kërkoj kohën time. Të kemi një plan, një sekund. Tani, unë nuk thash asë një herë dhe në asë një moment që kush nuk di të gatuaj është nuk e keqe. Asë më bankoja, asë nuk e mendoj, asë nuk e ndjej dhe sigurisht nuk e them. Unë listovaj çdo cilësi të mirë që mund të ketë një vajzë re sot. Po pse mendosh se gatimi nuk janë të mira? Nga sukseset, nga karriera, nga normat e moralit, nga shumë çka që fatmirësisht Shqipëria i gëzon sepse kulturalisht e kemi trashëguar bes pas brezi këtë lloj edukate dhe ne i puthim duar çdo vajze, gruaje, zonje shqiptare, aty ku ne çdojmë pak vajzat, vajza do me thëmë, se mos gatuajnë djemë. Është tek kuzhina. Prit e bëjmë kështu, se kemi kohë. Kemi kohë. Prit, një sekundë. Presja, po e vendos këtu, jo, mos ish, rria pja për Një dhëndër i mirë që gatuan, është i mirë pritur. Sigurisht, e bëjmë kështu. Një plan nga shoku regjizor, të tre ne, publik i dashur. Na thoni në komente, pres komente nga zonjat kryesisht vjerat, por edhe nga nusët e reja. Jemi ndarë në dy skuadra, unë mendoj që gocët e reja nuk tin të gatuajnë, Alma Florencën mendoj që gocët e reja tin të gatuajnë. Na thoni diku këtu poshtë ku do komentohet, si mendoni ju dhe si e shihni situatën kur vjen puna tek kuzhina, a din gocët e reja të gatuajnë apo jo? Mua mos më shani, se s'kam pse të shani. Po, edhe ne mos më shani, se në fundit thamë, ato nuset e reja janë vajzat e një nënë. Kjo video do jetë në kanalin zyrtar Instagramit të Vision Plus. Mirë, komentoni sa të do. Tani Florenca, e qave. Po, e bëra, një racion e kam ekspozuar aty, mund të naj... Po, ja, ku është atje, shumë bukur. Po, kremi djathit është... Kremi i kam hedhur, po, nuk e tham, i hodha dhe kremin e djathit, a i e bën supën kremoze, i jep edhe atë shien fantastike, që kanë të gjithë llojet e djatrave, dhe kur janë në supë, janë të mrekullueshme. Kështu që ne do ta konsumojmë, juve nëse se keni bërë, filloni ta bëni supën tuaj. Bukur. Është koha shumë e mirë tani. Ne, si thoni, t'ja rikujtojmë edhe një publiku të recetën tonë, gradualisht, tak, çfarë na u desh dhe çfarë ju desh zonjës Florenca, për ta përgatitur këtë supën tonë, e cila është e pazakontëshme, aq e shijshme sa më besoni nuk e keni provuar deri tani. Për supën e patates, me patate dhe fileto pule di mal u deshën 2 gjokse pule, si shta Suriani nuk na undan, 300 gram patate të vogla apo baby patate, si që quhen Florenca, 100 gram krem djathi, krip, 100 gram gjallë, 100 gram pasta ola për supë dhe rigon piperi zi, shafrani verdh, një vezë dhe një kokër limoni. Mos të harrojmë që në fund Florenca i shtoi dhe erëzat pasi kishte bërë bashkë me vajin e ullirit, ai është eliksiri i dashurisë. Dhe kremin e djathit, ë? E kishim atë. E kemi. 100 gram krem djathi. Gjithë pazari është bërë nga këta të dy titanët e pazarit tek Pro Natura me dashurinë e tyre. Jam e sigurt që keni bërë më të mirën tuaj se e shoh frigoriferin të super organizuar. Gjë që do kur iki unë dhe Suriani. Tani megjithëse pak më herë paralajmëruam që do flasim për fermën VIP, edhe jemi në 10 ditëshin e fundit, hajde hapim dhe ne nga një mendim. Kur themi ne, themi zonja Florenca si opinion bërse që është. Në televotim, Zhaku, Sara Iliri, kush lë fermën sonte? Po unë përpara se të them këtë, unë do të vë emrin supës dhe do t'ja vë emrin Zhaku. Zhaku. Dhe unë kam si eliminuara apo si ajo që shpëton? E kam cilësuar Zhakun inteligentja avantgarde. Inteligentja avantgarde. Fermën kush e lë sonte? Unë kam dëshirë. Po shiko, unë kam dëshirë që sot të shpëtoj Zhaku dhe të shoh në konkurim Sarën me Ilirin. Kam qef. Në sfidë. Në sfidë. Sarën me Ilirin të shikoj të dy. Por nëse do dali Iliri i preferuar i publikut, lufta do jetë
e pa imagjinueshme Zhaku dhe Sara. Zhaku dhe Sara, gjithashtu mbetet për t'u parë një prajm I cili garanton emocione të mëdha. Ti si ke një mendim? Unë mendoj që është I lira I cili mund t'i shpëtoj këtij televotimi dhe mund të shohim një sfidë midis dy vajzave shumë të forta. Atë që thash. Që kanë bërë një tim shumë të gjatë, ndoshta Sara më shumë se sa Zhaku është bashkuar rrugës fermës, dhe mendoj që do ishte më e drejtë, siç thon fair play, pra do ishte një lojë më e drejtë nëse sfida do ekzekutohej midis dy vajzave. Pra, për ta njëjtin seks për shkak të kapacitetit fizik, sepse shumë gjasa mund të jetë një sfidë fizike. Dhe kemi kuptuar që sa herë në sfidë shkon një djalë dhe një vajzë, është një tendencë do të ka forcë fizike aty, është shumë natyrale si që mund të fitojnë çunat. Sfida, unë nuk kam një koment për trion, po sfida është elementi në mendimin tim më I bukur, sepse ta mban frymën pesh deri në sekondën e fundit, mund të ndodhë gjithçka dhe më pëlqen që ndonjëherë një vendim I marrë nga ana e publikut me votë, ka mundësi që konkurrenti ta kthejë në favorin e tij dhe të shpëtojë në rast se është pak I pëlqyer. Dhe tek sfida ta rikuperoj veten. Pra, ka gjithmonë shumë e bukur sfida, ti jep vërtet adrenalin teksa ti ndjek prajmin. Bukur. Tani Florenca, javën që vjen, ke ndonjë premtim për ne çfarë do na gatuash? Se kam idenë që ke ndonjë premtim. Do bëj një ëmbëlsirë. Unë tani ashtu ka emrin ajo me Nescafe, sepse kështu njihet, nuk po I bëj reklam. Nuk po I bëj reklam. Ashtu njihet, ashtu ka emrin dhe kur e blejmë në dyqan, Nescafe. Shiko, që nga dita që gjithë rrim pa fjalë. Shiko pash, mirë, si do ta thuash ti? Më kënaqi. Do blejmë një kafe specifike, të cilën do ta sjellim këtu për të bërë një ëmbëlsirë Një kafe specifike që gjithsesi ne e blejmë te Pronatyra. Po, e blejmë te Pronatyra, një kafe që pihet dhe në dimër dhe në verë. Ta shet produktin mjafton që ta doj, Florenca. Ëmbëlsira është I premtim që ti na bën. Po ndonjë pasta do bëjmë javën që vjen? Pasta patjetër, pastat I kemi kështu tonat. I kemi tonat. Gjithë ajo reklamat. Po mirë, Florenca, si s'na futë një herë punë të dy vet, na e merri shpirtin. Aman se kemi po mbyllim vitin, kemi thënë do bëj pasta unë me Syrianin, ky do bëj unë kështu. Asnjëra. Ke pasta javën që vjen? Ke pasta? Do t'i bëni ju. Okej. Pastat bëhen nga ne javën që vjen. Unë do dal atje kecepi kur Syriani, ju të dy do jeni këtu. Dhe Toger. Po. Do japësh vetëm urdhra dhe vetëm. Jo, nuk do jap urdhra, unë do t'ju jap recetën dhe do t'ju them bëjeni. Do jetë një bashkëpunim I suksesshëm bilateral midis qeverisë së Shkodrës dhe qeverisë së Mallakastrës për të realizuar një projekt me arkitekt italian, pasta Ola me peston që do zgjedh zonja. Po mirë, pra unë do rrin me se jam nga Tirana, kështu që nuk ju lej të dyve bashkë. Ti na ëmbëlson ne të dyve, kështu që më beso, ne do përpiqemi të bëjmë maksimumin ton dhe vetëm Florenca dhe pasta Ola mund të bënin që ne të dy të zjenim ujin këtu. Florenca. Urdhra. Me qënë se unë dhe nuk kemi ngrënë mëngjes. Vërtet? Dhe diku në literaturë kam lexuar që mirë nuk është që ditën ta nisim një herë me mish, me gjell, me supë. Cilën ditë, tani është orar dreke. E ti, por ne mëngjes nuk kemi ngrënë. Tani aty te frigoriferi ynë, mund të kemi ndonjë kos? Po, si s'kemi moshire, ne thamë po na plas frigoriferi dhe s'kemi kosa aty brenda. Që të na lastosh pak. Po pra, patjetër. Mirë, me qënë se kemi kohë fatmirësisht dhe mbesa jote që ti e do jashtëzakonisht shumë dhe nuk rresh asnjëherë të foluri për të kadilinjen për disa ditë. Shumë shtat. Ju, me sa kuptova unë, bashkë me të shkoni të zgjidhni dhuratë. Po. Sepse, cila është arsyeja? Arsyeja pse zgjedhim dhuratën, sepse dua ti marr një gjë që ajo e don, edhe ti hy në punë. Jo ti blej një gjë unë edhe të thotë çam ka bler dhe ta hedhi te. Po ta thot ndonjëherë? E thot kur si pëlqen se fëmijët ta thonë. Jo, unë asnjëherë si kam bler dhurata pa I pyetur ata. Po të tjerëve po, mua më kanë sjell dhurata që unë si dua, edhe siç ma kanë sjell e kam lënë aty. Po, edhe unë ashtu. Po pra, kështu që shikoni se dhe unë kam ditë në guston e tjetrit. Edhe unë kam bler nga ndonjëherë dhurata, por kam bler dhurata të cilat kanë qenë në një shije që edhe po edhe jo, që duke ditur që personi edhe mund ta veshi dhe mund të mos e veshi. Por që me atë dhuratë që unë mund të kem bërë, mund t'i bëjë nder dikujt tjetër. Për shembull, unë të njëjtën praktik
që bën të me mbesën e bëra me Syrianin një ditë, por nuk është se e mora me vete ti thosha çfarë të pëlqen që t'ja blija dhuratën e ditëlindjes. Po e shikoja me shumë vëmendje se ku e ka fokusin në këtë studio kur ne nuk jemi në transmetim direkt. Dhe e shikoja gjithmonë që mbante syt nga mielli Ola. Kështu që për ditëlindje Syrianit, dhe emër gjithë ekipit me dritës. Unë preferoj që ne t'i dhurojmë jo një pako miell Ola, por të gjithë gamën e produkteve të Olës. Po mirë, mami Syri duhet të vi pasaj nga Shkodra dhe të ri një javë atje derisa të harxoj kilogramët e olës. Ose bëjmë kështu. Atë gamën që ju do më dhuroni për ditëlindje të miellit Ola, unë ditë për ditë e sjell në studio dhe bashkë me zonjën Florenca gatuajmë diçka për mua dhe gjithë ekipin. Mirë. Kështu që pse jo? Unë shumë altruist. Do ishe i lumtur me këtë dhuratë? Vërtet po. Se kam idenë që si djalë që je mund të jesh edhe pak neglizhent tek blerja e produkteve të miellit për shtëpinë tënde. Jashtëzakonisht neglizhent. Fatmirësisht ekzistojnë bashkëudhëtarët ta në këtë emision që më kanë edukuar në atë departamentin që gjithë duam që quhet kuzhinë. Unë nga kjo studio kam mësuar të gatuaj më shumë. Isha shumë bazik, me një huri bazike, shumë mediokër, sot jam për Masterchef. Për mua Syriani e ardhmja është gazetar filantrop. Hoshi dorë nga dhuratat. Publikisht hoshi dorë nga materialja për ditëlindjen tënde. Jo, për të bërë filantrop nuk heq dorë nga materialja. Po mos të bërë si këta që shojmë, të bërë në formë e re. Po qa filantropi ka ca pasionet për çudit, që ashtu që lidhë drejt për drejt me pasurinë. Dhe me ekipit që ja hodhëm për të ditëlindjen e Syrianit nuk do duhet shpenzoj askush, sepse ne i patëm dhe i kemi dhuratat në studio. Ekipi. Ja hodhe ti, kolege dashur. Unë ditëlindjen e kam me 10 korrik. Me 10 korrik para 26 viteve i më solli në jetë një djalë që sot u bë gazetar. Dhe filantrop. Përballë publikut shqiptar në orën e premte ka 15 euro në orën 13. Ti zonja Florenca më merr me vete dora si shkojmë tek dhe më blej ti çfarë do të mblesh për liri. Jo, unë kam gjetur çfarë do të blej. Gazetarët. Unë kam gjetur çfarë do të blej. Jo, do t'ja them. Shokët dhe shoqet, prindërit e mi, 2 motrat e mia, gjithat marrin çojnë nëpër dyqane të ndryshme. Pse jo? E meriton mor djalë. Pse jo? Kam shpenzuar për gjithë ju. Edhe është ajo shpreha që lypja faqen e zeska, po pa gjos lent. Po. Shumë e vërtetë. Ta nisëm pas dhërimit të tij për tetorin. Se ku i ditur shkon vera shtrit të dyve ju, edhe harroni që pas korrikut vjen gushti e pas gushtit vjen shumë shpejt sezoni i ri. Dakord? E vërtet. Po kemi luksin që sa duhet blejmë rroba të reja për sezonin e ri që të bënim në shkollë. Përdorim rrobat e vjetra. Se kemi tetorin pak të rënd si studio kur e mendon. Kemi tetorin goxha të rënd se ju kam vetëm unë, por gjithashtu është edhe Florenca. Mirë, tani avash do nisemi dhe do bëhemi gati për edicionin informativ të lajmeve për kuptuar se çfarë ka ndodhur me vendin, rajonin dhe botën, duke u nisur nga zhvillimet politike. Dim që ditën e kaluar në fakt për të mos prishur edhe atmosferën e ditës së sotme, po sigurisht për qenë këtu dhe për të bërë gazetarin, me qenë se është misioni ynë, një ngjarje e rëndë ka tronditur opinionin publik. Mos harrojmë edhe një herë që policia shtetit janë individët dhe janë njerëzit të cilët sigurojnë rendit dhe sigurim për të gjithë ne. Dhe ne shprejmë ngushëllimet tona për oficerin i cili ra ditën e kaluar në detyrë. Urojmë shumë të mos kemi lajme të këtilla dhe mos harrojmë gjithashtu që t'u japim kreditet e merituara dhe patjetër t'i shpallim si herojnë të këtij vendi, kësaj republike. Ata janë herojnë të vërtet. Janë ata të cilët sakrifikojnë veten, familjet e tyre për të siguruar rend dhe siguri në vendin tonë. Me të drejtë Syriani u ndal edhe na shpjegoi gjithçka që ka ndodhur në aktualitet. Për çdo informacion tjetër që lidhet me çdo fushë që prek interesi publik, shkojmë me njëherë tek edicioni informativ dhe kthehemi vetëm pas pak me dy të ftuarit e fundit. Faleminderit Florenca.